bashkëvendasit tonë, edhe pse jetojnë në diaspor, mendjen e kanë në vendlindje. Përveç vizitave që i bëjnë shpesh vendlindjes, ato edhe kontribuojnë me aktivitetet shumëta humanitare, duke i ndihmuar bashkë fshatarët, bashkë qytetarët cilët jetojnë këtu. Kështu ndodh edhe me shoqatën Morgata e Haraçinës, të cilët ka 4 vite që veprojnë me donacione të shumëta në sfera të ndryshme, pikrisht në Haraçin, duke përfshirë, më thonë, aktivitete humanitare, donacione të shumëta për të gjithë personat në nevoj, por edhe me aktivitete tjera infrastrukturore dhe sigurisht edhe në sfera të ndryshme si atë të sportit, kulturës, arsimit e kështu me radhë. Këtu pranë meje është kryetari i kësaj shoqate, pra shoqatës mërgjimtare të Morgata e Haraçinës, Ramadan Jusufi, i cili ka ardhur për të vizituar vendingjen, por njëkohësisht edhe për të zhvilluar disa aktivitete për të cilat do të na njofton, si dhe do të flasim edhe për aktivitetet e fundit që i kanë zhvilluar pikërisht në Haraçin. Ramadan, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi, mirëse ju gjej. Mirëse erdhe pikërisht në vendlindje. Përveç vizitave të shumta që i bëni vendlindjes, ju njëkohësisht edhe kontriboni ashtu siç e theka pak më parë me aktivitetet shumta që po i zhvilloni pikërisht në vendlindje në fshatin Haraçin. Mund të na thuar sa të merë mali për vendlindjes dhe sa shpesh e viziton Haraçinën? Pikë së pari, ju falemnderoj juve për mundësinë e dhënë dhe për ftesën që na bët neve. Ju falemnderoj shumë për këtë mundësi dhënë dhe për ftesën. Ne si mërgjimtar kuptohet se jetën e kemi atje, mirë po mendjen e kemi në vendlindje. Dhe gjithmonë ne si mërgjimtar mundohemi mrenda mundësive tona që t'i ndihmojmë familjeve skamnore të mi kështu në Haraçin, mirë po jo vetëm, mirë po si që cekat edhe ju, kontributi jo nuk shkon vetëm për familje skamnore, mirë po shkon për sportin, për rinin, për edukim, edhe kështu me radhë. Sigurisht edhe në arsim. Edhe në arsim, pa tjetër edhe në arsim është. Kemi ato aktivitetet tona, cilat i kemi, themi kështu, vjetore, kemi aktivitetet të mujore, 3 mujore, 6 mujore dhe vjetore. Sa shpesh fillimisht të pyes e viziton vendlindjen? Po, vendlindja realisht me mendje vizitohet çdo ditë, mirë po fizikisht vizitoj 5-6 herë në vit. Realisht çdo 2 muaj unë jam këtu në vendlindje për arsye se kam familjen e ngushtë, kam nanën, kam motrat, kam vëllezrit, nipat, mbesat, axhallar të kështu me radhë, sikur sicili mërgjimtar që vjen për ta vizituar, gjithashtu kam edhe shoqërinë time, kam bashkëfratarët e mi, kam edhe shoqërinë e gjerë që natyrisht që i merr mallin për to dhe kur u merr malli i për aeroplanit edhe li vizitoj. Të flasim pak për shoqatën. Do të thonë po bën 4 vite që nga themelimi, mund pak na e përshkruash ecurin gjatë gjithë këtyre viteve, që nga fillimi e deri më tani. Shoqata tash i korrik i mbush 4 vite, edhe mund themi se jemi të kënaqur për këto 4 vite. Ecuria deri më tani ka ecur mirë, kemi kontribuar aq sa kemi pasur mundësi, sepse gjithmonë kontributet tona, dhe me thonën, mvarën gjithmonë prej kërkesave të cilat na vinë nga fshati. Mund themi se për këto 4 vite kemi kontribuar mjaft, besoj unë, mendoj unë, mirë po ata mës mirëti e dinë edhe bashkëshatarët tanë, ata mund të na vlerësojnë atë se cili është kontributi ynë, por gjithmonë ne kontribuojmë me aq mundësi sa kemi edhe gjithmonë ne i presim kërkesat e bashkëshatarëve tanë se ku mund na ndihmojmë më tepër atë në fshat. Ata kryesisht, dhe me thonën, ata na shkruajnë se ku mund na të kontribuojmë edhe pikërisht na e marim atë kërkesë që na vjen nga fshati, nga bashkëshatarët tanë edhe pastaj me kryesinë atje e diskutojmë, e miratojmë, mbledhim fonde edhe e realizojmë fare në fond. Si po mirëpritet kjo nga bashkëshatarët?
Them të drejtën, bashkëtarët tanë kanë një respekt të veçantë për mërgatën, gjithmonë janë mirënjohës dhe gjithmonë janë falimderus ndaj nesh, gjithmonë kur jemi në vendlindje qofsha unë apo qofshin edhe të tjerët, janë të mirë se ardhën, gjithmonë e kanë zemrën gjanë, na presin me një zemrë gjërësit madhe, bile edhe kafët nuk në lojnë, ti pagujmë ne, na pagujmë në qarasin edhe kafët. Por atë edhe vizitat i keni të shpeshta. Të shpeshta, po, sepse kafët i kemi gratis në Raqin. Kështu që jemi shumë të mirëpritër edhe jemi shumë falimderus ndaj bashkëfratarëve tanë në komunën e Raqinës. Tani flasim për aktivitetet që i keni ndërmarrë, që i keni zhvilluar gjatë vitit të fundit, periudhën e fundit, sigurisht e cekëm që ju veproni 4 vite pikrisht në Raqin me aktivitetet shumëta, me donacionet shumëta në sferat ndryshme, por ne do të fokusohemi tek aktivitetet e fundit që i keni realizuar pikrisht për qytetarët e Raqinës si dhe fshatin. Ashtu, ne vitin 2023 e konsiderojmë si një vit të suksesshëm, e mbyllëm një vit të mirë. Ne kemi kontribu për 12 muajt e fundit, apo vitin 2023, me disa aktivitete, cilat edhe vlenë edhe të theksohen. Kemi ndërmarë një aktivitet ku je kemi ndërtuaj një shtëpi një ish veteranit të UÇK-s në Haraqin, e cila ka përfunduar diku 90%, vetëm ka mbetën edhe faza e fundit, mirë po edhe ajo, po deshi zoti si vjet edhe ajo, do të kryet, mirë po 90% nuk do të thotë që ai veterani edhe familja ti janë jashtë, ata janë brenda, po e shijojnë shtëpin, edhe kështu, do me thonë në ajo është një kontribut e një shtëpije, një shtëpit të nëreqet, do me thonë që e ka një kosto kogjat lartë e ka e. Për posa saj, ne jemi fokusuar edhe te klubi joni zemrës që e kemi Shkëndijen. Shkëndijës i kemi dhuruar vitin e kalum një donacion prej diku 27 apo 30 çantave sportive, pastaj i kemi dhuruar dresa, i kemi dhuruar, i kemi dhuru edhe trenerka, topa, edhe gjithë shka. Tomo, do me thonë, në kërë është në pytje Shkëndija, ne si mërgat, natyrisht që e kemi edhe si pik të dobat, gjithë shka që ka nevoj Shkëndija. Të shi për pajisje sportive, për gjithë shka që ka nevoj, ne jemi ata të cilët e mbështesim, në fakt e kemi mbështet, po shpresojmë edhe në të ardhmen fal donatorve të cilët i kemi në mërgat edhe e mbështesim. Pastaj në anën tjetër e kemi një kurs të gjuhës gjermane që zhvillojnë 15 fëmijë, ai kursi ky është viti dytë me radhë, që mbështetet nga mërgjimtarët e Haraqinës. Pastaj kemi edhe disa bursa studentore, që ka disa student në Haraqin që marim bursa prej shoqatës, një shumë simbolike kemi mujore, mirë po si do qofta jo është një përkrahje e vogël, themi, qatë sa kemi mundësi, mirë po është e vogël, mirë po si do qofta është një përkrahje. Pastaj kemi dhuruar, vetëm pak të i kam shënu, edhe tashi do të atëm një nga një. Pastaj kemi aktivitetet vjetore të cilat janë ato pakot e Ramazanit, të cilat për familje s'kam në orë, dhe pse ndoshta nuk mund t'jo dalim balë gjatë tër vitit, mirë po si do qoftë aty në muajin e Ramazanit, atë i kemi pakot e Ramazanit, qoftë 30, 40, 50, e këshu me radhe, kemi bo, pas të i kemi edhe pakot e vogla për bajram të cilat ju dhurohon fëmive. Shemë, vitin e kalum kemi arritën diku nga një 800 pakot bajramit, që t'jo dhurohon fëmive në Raqin. Pastaj ndoshta ajo e cila vlen edhe theksohet, është edhe kemi dhuruar edhe një projektor të shkolla vjetër, me qenë se ishte nevoja, për kishte një kërkes për arsimtarve, e dhuruam një projektor. Pastaj kemi me ktepin në Raqin, i dhuruam 27 karrike prej Zvicrës, që të mbulojmë me ktepin ati. Pastaj ambientit, që është në Haraqin ajo që është në kuadrët komunës, ja kemi dhuruar një 3 trimer që të mundin, do me thonë të bojnë pastrimin e parit, kositin, atana. Edhe këta ishin, do me thonë, në qitha të ato... Gjatë këti viti që janë. Do të thotë, besoj që kur ta marrish këtë shumën totale e gjithë investimit të vitit kaluar që kemi ba, e kap si frëndiku 50.000 euro. Sa mërgjimtarët
pikrisht janë të mobilizuar për të ndihmuar dhe për të mbledhur fonde pikrisht për Haraçinën. Shifë, gjithmonë mërgata, edhe pse është me zemër dhe me shpirt në Zvicër, mendjen gjithmonë e kanë vendlindje. Edhe ne gjithmonë, dhe me thonën, mobilizohemi varsisht prej nevojave të fshatit. Edhe pse nevojat janë shumë të maja, mirë po na i shikojmë ata kërkesat cilat na vinë që ku e kanë puntin e dobet, apo pikën e dobet. Edhe shumë i ku është pikat i ma e dobet, pastaj e marim, e elaborojmë në Zvicër, e diskutojmë, edhe pastaj e përhapim, me qenë se ne mërgjimtar të Haraçinës e kemi një grup qet atina ku ne funkcionojmë atina, edhe hedhim ati, diskutojmë gjithë, mobilizohemi, pa tjetër, edhe çdo kërkesë që vjen gjerë më tani nuk na ka dështuar, mirë po e kemi realizuar, themi me një afat shumë të mirë edhe me një afat rekord. Dhe planifikohet edhe më tutje të vazhdohet me aktivitetet njëjta? Pa tjetër, atë kursi i gjuhës gjermane vazhdon edhe këtë vit, bursat studentore vazhdojnë, pakot e Ramazanit kanë vazhduar, pakot e Bajramit kanë vazhduar, e me qenë se jemi tash edhe në këtë intervjis, përshfrytëzoj edhe momentin edhe rastin, që t'ju them se edhe një donacion posa ka arritur në dogan, po veç është doganu me sa e di une, edhe pritet këto ditë që t'i dhurohet ambientit në Haraçin, ndërmarjes publike në Haraçin ambienti, që është në kuadrë të komunës, që do t'jetë një mini bagera, po ne i themi një bobket, e cila pritet në 10 ditë që në fundit veç se t'i arri komunës, edhe është një donacion që e kemi siguruar atje na prej diku 6.000 euro. Një falemderim të madh do të thotë për gjithë donatorët e komunës Haraçinës, gjithashtu edhe për gjithë antarësinë dhe kryesinë të cilët po bëjnë një punë shumë të mirë për vendlindjen tonë. Ju përgazojmë për gjithë aktivitetet që i keni zhvilluar deri tani dhe që do t'i zhvilloni, ju inkurajon që vazhdoni edhe më tutje me aktivitetet tjera, duke ju dëshiruar suksese dhe shëndet. Ju faleminderit shumë, ju faleminderit edhe për juve, për këtë mundësi të dhënë, për intervistën, për ftesën dhe dashë Zotit të shihemi vitin e ardhshëm me aktivitetet e radhës. Ju faleminderit. Faleminderit.